O, Big Brother, VIP Kosova. Treshe. Treshe, po. Çka me tan, nëse vjen ftesa. A, nëse vjen ftesa. Shiko, Big Brother, të dy Big Brotherit, edhe nishe, edhe dyshe, kom pas ftesë për me hyrë në Big Brother. Okay. Të Kosovës. Kom pas ftesën edhe prej Big Brother VIP Shqipëria. Okay. As on, as na imi nuk kemi kohë, as mundësi, me umbyll për dit edhe javë të tëra, edhe mujtë të tërë. Sepse kemi as shumë impenime, as shumë angazhime, so që nuk mujmë me shme thonë, e keni të pa mundër, me stopu jetën tonë, me vu jetën tonë në pauzë, me projekte tona që i kemi, për një Big Brother. Për ndryshe, unë jam adhuruse e reality show. Okay. Shtu që nuk është që e kom padhe, nuk është që nuk e shikoj Big Brotherin, e kam shiku Big Brotherin e Australis. Ok. Kam shiku reality show që buon, qysh, sikur është buon jeta në mes jetë. Jam adhuruse reality show, kështu që... Për shkak të angazhimeve nuk mund është nuk është që është të kuptueshme. A, kishte me qenë eksperiencë interesante. E mirë, interesant është. Bile, kur ndodhi karantina, okay. On edhe platori, nuk kemi dalë prej shtëpisë për 46 ditë, a 47. Okay. Bile derën e banesës, të hymjes, do me tonë, me dorë nuk e kina prejkë. Ma ka furnizu na imi, edhe on platori s'kemi dalë. Aty e kumë kuptu që njeri u mundet me najtë mbranda. Edhe pa dalë, për diri sa kumë najtë 46-7 ditë, e mbyllur, kisha najtë edhe Big Brother. Eksperiment këgja i mirë është. Ka qenë eksperiment e... Ja zakonshme. Shikom, mos mu pas frigu prej ati virusit që se pajshëm. Si fantazma, shto. Ka qenë për një mërë, diçka interesante.